Në çfar regjimi o situate jeton sot Shqipëria? Si o dhe kështë përcaktuar ti? Shumë e vështit e avashem me njerë, po për momentin nuk më vjen emër tjetër përveç se edokraci. Nuk është as rama kraci, sepse mbi emri ka një peshë më të madhe se emri, po është thjesht një edokraci. Çka do thotë, është një sistem ku zgjohesh në mëngjes dhe thua, mendon çfarë do bëj dhe çfarë do them dhe jo çfarë do bëj, ku gjithmonë fajin e kanë tjerët, ku nëse ti hash u plak tjerët janë ngrusht, ku gjithë tjerët janë kazan.